Forse kemi dhe informacion që të nisë onca, pasi që tashmë kanë kaluar 53 minuta nga koha e cila ishte planifikruar. Pesë vendimet e para që do t'i marrim si qeveri, që në javën e parë do të jenë: miratimi i projekt ligjit buxhetit për vitin 2026, vendimi për caktimin e pensionit minimal në vlerë prej 150 euro që prek rreth 200.000 pensionist, vendimi për rritjen e shtesave për fëmijë me 50% mbi nivelin aktual që prek rreth 400.000 fëmijë, vendimi për rritjen e pagës minimale në 500 euro që prek në pjesë të madhe të punëtorëve në sektorin privat, gjithashtu prek edhe të rinj që janë angazhuar përmes platformës Superpuna, si dhe gratë lehona të cilat përfitojnë nga shtesat, dhe miratimi i ndryshimit të plotësimit të ligjit që mundson heqjen e kufizimit të punësimit në sektorin privat për veteranët e ushtrisë shqiptare të Kosovës që janë përfitues të benefitit të veteranit. Janë edhe një sër marrëveshjesh ndërkombëtare që janë pritje, përfshirë edhe planin e rritjes Bashkimit Evropian, e që do të jenë prioriteti ynë si qeveri që t'i sjellim sa më parë në kuvend, dhe shpresoj që dhe ju, deputet të nderuar, do të keni vullnetin që t'i mbështesni me votën tuaj. 4 vitet e fundit kemi ndërtuar me krejt çfarë kemi ditur e mundur themelet e një Kosove më të drejtë, më të fortë dhe më gjithëpërfshirëse. Kemi pasur rritjen ekonomike më të lartë në rajon përkundër sfidave globale, me një rritje mesatare prej 6% duke mos rënë asnjë vit nën 4%.
Sfidën e inflacionit që ka goditur të gjithë, kemi arritur ta menaxhojmë me politika mbështetëse për qytetarin dhe jemi vendi me shkallën më të ulët të inflacionit në rajon në këto 4 vite pas Shqipërisë. Kemi shtuar punësimin nga 350.000 punësuar në 430.000 punësuar dhe kemi rritur edhe të ardhurat e familjes duke rritur pagën minimale, pensionet, shtesat për fëmijë, por edhe pagat në sektorin publik. Kemi bërë shumë punë të mira, por kemi edhe shumë punë të tjera të cilat na presin. Kemi liberalizuar vizat në zonën Schengen dhe tani pasaporta jonë e shtetit tonë të përbashkët është më e fortë se kurrë. Kemi përmirësuar imazhin e vendit duke u ranguar në top lista për siguri dhe rend, siç ishte ajo e Institutit Gallup, dhe kemi siguruar edhe vlerësimin kreditor sovran, 2B- që nuk është keq për fillim, gjë që na hap dyer të reja për investime të huaja direkte. Rritja ekonomike po vazhdon, megjithëse kemi qenë qeverinë detyrë. Në 3 mujorin e dytë ishte 4.58% të bruto produktit vendor, dukshëm më e larta në rajon, dhe kjo për ata që shpesh e kontestojnë, është shkalla e rritjes reale, pra pasi që të hiqet inflacioni. Llogaritja e rritjes për 3 mujorin e tretë publikohet në dhjetor, e që gjithashtu pres të jetë më mirë se i gjithë rajoni, sepse këtë e konfirmojnë edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Është në dorën tuaj të nderuar deputet, që të na e mundsoni që të vazhdojmë punët e mira për vendin. Normalisht që për gjitha veprimet, punë dhe arritjet e qeverisë, edhe mund të kemi mos pajtime. Por kjo është vlera e demokracisë. Demokracia ka zëra të ndryshëm, ide të shumta dhe debate të forta. Kjo nuk është dobësi, kjo është fuqi. Mos pajtimet janë thelbi i sistemit demokratik, por ato nuk bën të bëhen pengesë për të vepruar bashkë në çështjet madhore dhe për të ecur përpara si shoqëri dhe si shtet. Ne jemi vendi më demokratik në rajon, një arritje kjo e përbashkët e qytetarëve dhe institucioneve tona dhe të gjitha partive politike në Kosovë. Institucionet tona janë të ndërtuara mbi vullnetin qytetar dhe ky standard duhet të ruhet, të mbrohet dhe zhvillohet. Ku vendi është tempulli i demokracisë, është vendi ku ballafaqojmë idetë, ku i debatojmë politikat dhe ku i kërkojmë zgjidhjet. Roli i kuvendit në mbikëqyrjen e qeverisë duhet të forcohet, jo për ta ndalur qeverinë, por për ta bërë më të përgjegjshme. Andaj pres që të debatojmë zellshëm për dallimet tona politike, por gjithnjë me respekt për njëri tjetrin, për institucionet dhe për vullnetin e qytetarëve. Debat që mbështetet në argumente dhe argumente që mbështeten në fakte. Unë do t'jem për herë i gatshëm, siç kam qenë edhe në këto 4 vite, për diskutime deri në shterrim. 2 debatet e fundit të këtilla ku kam marrë pjesë kanë qenë prezantimi për projekt buxhetin për vitin 2025 me 11 nëntor të vitit kaluar dhe raporti im për qeverisjen 4 vjeçare me 2 dhjetor 2024 me kërkesë të opozitës. Të dyja këto debate kanë qenë shumë orëshe. Bashk duhet të synojmë konsenzus në tema madhore si arsimi dhe shëndetësia, siguria dhe mbrojtja, politika e jashtme dhe ajo e energjisë. Të dashur qytetar, më lejoni së pari t'ju falenderoj juve, ata që votuan lëvizjen vetëvendosje dhe ata që i votuan subjektet e tjera për pjesëmarrje në zgjedhje, për shprehjen e vullnetit të lirë dhe për përgjegjësinë e lartë qytetare përgjatë gjithë procesit zgjedhor dhe pas tij. Sot duket si kujtim i largët, por 4 vite më parë, në fjalimin tim inaugurues, Kosova ishte në ethët e pandemisë e ndërkohë u ballafaqua me krizat shumë fishta. Nga pandemia COVID-19, që kishte të kurrur ekonominë dhe rënduar shëndetin publik e spitalet gjithandej, te kriza e energjisë dhe inflacionit e deri te provokimet e shumta, sulmet e shpeshta dhe agresioni i Serbisë. Brenda një viti siguruam vaksinat në bashkëpunim me aleatët tonë dhe menaxhuam me sukses procesin e vaksinimit të mbi 60% popullatës. Rikthyem shpresën dhe hapëm ekonominë,
e cila u rikthye fuqishëm me një rritje prej mbi 10% në vitin e parë të qeverisjes, ndërkohë që patëm një mesatare vjetore prej 6% për gjatë mandatit 4 vjeçar. Kjo çoi në rritje të brutoproduktit vendor, të buxhetit e në hapje të vendeve të reja të punës. Kriza globale e energjisë dhe rritja e çmimeve që kanë prekur çdo familje, çdo biznes, Kosovën e gjeti me një krizë të trashëguar të sistemit energjetik. Termocentrale të vjetra që janë jo vetëm dotëse të ambientit, por edhe të ndjeshme ndaj çdo ndërprerje teknike. Krahas sigurimit të energjisë dhe mbrojtjes së qytetarëve nga rritja e çmimeve përmes skemave të subvencionimit të faturave, investuam në tranzicionin e gjelbërt me investime me energji të ripërtrishme dhe në përmirësimin e eficiencës. E nëpërmjet korporatës së sfidës së mijëvjeçarit, MCC, u sigurua investim prej $236.7 milion në ndërtimin e baterive me kapacitet 107 MW për 2 orë 340 MWh, që e vendos Kosovën në vendin e parë në botë për kapacitetet e baterive për kokë banore. Themeluam bursën shqiptare të energjisë Shqipëri-Kosovë Alpex dhe hapëm ankondin e parë solar prej 100 MW në Kramovik të Raovecit. Në mandatin që na pret do të shqyrtoj mundësinë e përdorimit të resursit më të vlefshëm që e kemi. Përdorimin e linjitit përmes gazifikimit për gjenerim të energjisë elektrike. Ky do të jetë projekti më i rëndësishëm në dekadat që do të vinë. Ofruam pakon më të madhe mbështetëse për përballje me inflacionin dhe krizën energjetike si përqindje e brutoproduktit vendor. Unë nuk kam qenë vetëm kryeministri i shqiptarëve, por edhe i pakicave kombëtare apo i komuniteteve jo shumicë, të cilat përbëjnë rreth 8% të popullsisë të ne dhe janë pasuri e shoqërisë sonë. Gjatë këtyre viteve jemi përballur me provokime të vazhdueshme dhe me sulme të shpeshta të Serbisë, e cila solli 4 herë brenda 2 viteve të para qeverisë ushtrinë e saj në kufirin me Kosovën. Patëm 2 sulme të mëdha terroriste në banjës të Zveçanit në shtator 2024, që e la të vrarë rreshterin e policisë, heroin e Kosovës Afrim Bunjakun, si dhe në infrastrukturën kritike në kanalin Ibër-Lepens në varag të Zubin Potokut në fund të nëntorit të vitit kaluar. Ndërkohë kishim edhe barrikadat, bojkotimin e institucioneve dhe sulmet ndaj institucioneve të shtetit në veri të vendit, si dhe sulmet ndaj misionit të NATO-s, KFOR-it, policisë së Kosovës dhe gazetarëve, nga struktura kriminale të lidhura me Beogradin zyrtar. Por, si kur më parë, u trefishua buxheti për forcën e sigurisë Kosovës, u dyfishua numri i ushtarëve tonë, të cilët vinë nga të gjitha komunitetet, u katërfishuan trajnimet jashtë vendit dhe u shumëfishuan investimet në blerjen e armatimit. Ndërkohë, kontraktuam sistemin antiraketor Javelin, dronët luftarak Bayraktar, helikopteret Black Hawk, si dhe fabrikën e municionit. Së fundmi arritëm marrëveshje për bashkëpunim në fushën e mbrojtjes me Shqipërinë dhe Kroacinë. Si rezultat, ushtria e Kosovës sot është më e fortë e më e madhe se kur më parë. Në anën tjetër, policia e Kosovës shkatroi 135 grupe kriminale, mbylli 37 rrugë ilegale, 27 prej tyre në veri të vendit, ndërtoi 9 stacione të reja policore në veri për kontrollin e kufirit dhe në bashkëpunim me institucionet e ndjekjes mbylli 10 struktura ilegale në veri dhe anëmban vendit, të cilat për vite me radhë vepronin të paprekura e të papenguara. E kryeterroristi dhe grupi i tij që vrau rreshterin e policisë Kosovës, heroin Afrim Bunjaku, u luftuan në një nga operacionet më të sofistikuara që dëshmoj forcën dhe profesionalizmin e lartë të policisë Kosovës. Sot grupet kriminale që kryen sulme terroriste në veri janë shkatruar. Strukturat ilegale janë mbyllur në masë, dokumentet ilegale janë zëvendësuar me ato të Republikës, dinari është zëvendësuar me euron, siguria është rritur, sovraniteti është forcuar dhe kryekriminali Radojčić është në arrati, i kërkuar nga Prokuroria e Kosovës me një akt akuzë prej 160 faqesh për të dhe për 44 shokët e tij paramilitar e terrorist. Kosova sot, të nderuar deputet, të dashur qytetar, është më e sigurt se kur më parë. Të gjitha këto sfida që i patëm u përballën me sukses, ndërkohë që
sfidat edhe i kemi kthyer në mundësi për progres. Si kur më parë pra, investuam në ushtri dhe në fuqizimin e policisë, në shtrirjen e sovranitetit dhe luftimin e kriminalitetit, në politika sociale për nënat e fëmijët, për të rinjtë e pensionistët, në mbështetje të fermerëve dhe bizneseve të vogla. Prekëm çdo shtresë e çdo qytetar në çdo cep të Republikës.